Shifni gradacele në Tiranë. Nuk ka aksion që ti sulmoj këto. Për mos thonë, se këtu nuk, e, nuk, këtë nuk mund të them me siguri, një piesë e mirë e drejtuesve të PD-s janë piesë e oligarkisë. Në momentin që ti e fillon këtë betejë, je gjysëm i shitur. Atëherë çfarë duhet bëjmë ne? Unë kam ardhur për t'i thënë këto, që t'ju them, çdo votë e imja për mua është rezistencë ndaj kësaj që po bën dhe thirrje menes, se e di që është shumë e vështirë ta mundësh për shkak se Berisha ka aksion politik në 72 dek. A Berisha e ka marru takimet elektorale, tashi e ka kështu nxënë. Nërsa unë i thëmë, mërë mashtoj që i kohën, se du të shkoj edhe unë t'i takoj, përveç se në Vlorë edhe në Korçë. Po s'kam kohë të shkoj në Tibër, se s'kam kohë reale. Gjithë më thëmë, po qatë duhet t'i me shku në amë i madhi, t'u bërë në amë të madhi. Jo më e kërkon demokracia, të shkoj edhe unë. Se unë pra punë e hoqim Lulzim Bashën, se në 19 ditë. Po t'i si më le 12 ditë mu, se për këtë punë ka i kulluri, që është lënjatë.